krijimin më në fund të një regjistri unik të adresave në Republikën e Shqipërisë, pas miratimit të këtij ligji dhe të akteve të tjera nën ligjore që do të shoqërojnë këtë paket, do të kemi një regjistër unik tek i cili do të referohen të gjitha institucionet. Pra, nëse derim tani kemi pasur regjistra adresash nga institucionet të ndryshme, një të kadastra, një të bashkia, një tjetër të kë OSHE-a, apo të tjerë, sot do të kemi një regjistër unik në patronitetin e Ministrisë së Brendshme. Dhe po ashtu, çdo banes, çdo biznes, çdo ndërtes në Republikën e Shqipërisë do të ketë një kod unik, i pa replikushëm në bashki të ndryshme, pra në të gjitha ndërtesat në Republikën e Shqipërisë do të kenë kodin e tyre unik. Dhe kjo na mundson që të japim zgjidhje përfundimtare problematikave që lidhen pikë spari me ofrimet e shërbimeve të duhura tek qytetarët. E dyta ka të bëj me lehtësimin e mbërritjes në adres, jo vetëm të shërbimit postar, por mbi të gjitha edhe për sa i përket turistëve. Pra është vënë re, në vitet e fundit, një për problematikave që kanë ngritur turistët që kanë vizituar Shqipërinë, e cilët janë të mirëse ardhur dhe këtë vit do të kemi një shifër tjetër historike, ne mundsojmë që përmes këtij kodi unik të banesës, të hotelit, të një apartamenti që jepet në Airbnb për shembull, të jetë lehtësisht i arritshëm dhe do të ftoja në fakt të gjithë qytetarët që ta frekuentojnë që tani, edhe pse do të kemi një interface të re në javët dhe muajin e vijim. adresari.mb.gov.kl është një mundësi e duhur për çdo qytetar që ka një problematik për gjetur një adresë caktuar në të gjithë territorin e Republikës Shqipërisë dhe mendoj që kjo mundësi do të përmirësohet edhe me rregullimet që e ftoi kuvendin ti miratoi sa më shpejt në mënyrë që të na japi mundësinë të vijojmë të ta përmirësojmë këtë sistem për të pasur një prej nëse para disa vitesh ishim një prej vendeve në Ballkan me problematikën më të madhe të këtij sistemi, edhe në këtë sektor ta bëjmë Shqipërinë kampione të Ballkanit sa i përket një sistemi modern adresas. Pra e kujtoj edhe një herë, çdo familje shqiptare apartamentin apo banesën e vet do ta ketë me një kod unik i cili të drejton më njëherë sapo vendos kodin, qoftë në një ne do të punojmë në fillim me Google dhe pastaj me të gjitha kompanitë e tjera botërore për të aksesuar më njëherë kodin unik dhe përmes këtij kodi unik për të drejtuar në banesën apo ndërtesën apo hotelin kudo që një qytetar shqiptar apo i huaj do të shkojë përmes makinës apo në mënyra të tjera. Kështu që besoj që është një arritje e rëndësishme. Dua të falenderoj të gjithë ata që kanë punuar me intensitet në këto javë dhe muaj së bashku për të arritur në këtë moment do ta quaj të rëndësishëm sa i përket këtij shërbimi të rëndësishëm publik. Prezimet e nga syri televizion. Zoti Balla, një shumë kërkuar nga SPAK për një çështje mashtrimi, quajtur Bruno Çovo është ekstraduar nga Dubai. A ka filluar zbatimi marrëveshjes së ekstradimit me Dubain? Faleminderit Ambrozia. Ju e keni parë që prej disa muajsh kemi filluar një bashkëpunim intensiv me Interpolin, kryesisht në fushën e luftës kundër krimit organizuar, kundër trafikut të narkotikëve dhe një fokus i ri në gjetjen, identifikimin e personave të kërkuar nga drejtësia shqiptare. Keni parë që e kemi mbyllur vitin 2023, në ditën e fundit vitit 2023, me një ekstradim nga Maroku për një person
i dyshuar për një ngjarje të rënd kriminale, një vend që nuk kishim një marrëveshje ekstradimi. E vërteta është që kemi një numër të reduktuar marrëveshjes ekstradimi dhe po punojmë intensivisht në bashkëveprim me Ministrinë e Drejtësisë për të hapur këto shtigje të reja komunikimi me vende që nuk kemi marrëveshje. Por në fakt, instrumentat e vendosur në dispozicion nga Interpoli na bëjnë të mundur që edhe me vende sikurse Emiratet e Bashkuara, një vend mik, një vend partner i rëndësishëm, të përdorim dhe metodat të tjera që unë do të quaj sikur se kanë komunikuar në komunikimin shkresor që kemi pasur me autoritetet e Emiratet e Bashkuara, ekstradim i thjeshtuar. Ekstradim i thjeshtuar ka të bëjë me një metod që kanë në vetvete një komunikim mes Interpol Tiranës dhe Interpol Abu Dhabit, dhe bëhet fjalë për një deportim. Pala e Emirateve të Bashkuara e sjell deri në aeroportin e Dubai dhe nga ai moment dhe më pas përmes avionit dorëzohet në aeroportin e Rinesit. Nuk hezitoj ta quaj një arritje të rëndësishme të policisë shtetit dhe të Interpol Tiranës, sako që gjithmonë ishte konsideruar ky vend si një oaz ku personat me problematik të theksuar kriminale, të kërkuar me qiri nga drejtësia shqiptare, kishin gjetur si një mundësi për t'u fshehur drejtësisë shqiptare, dhe besoj që rasti sotëm jep fund konsiderimit të edhe të këtij vendi si një oaz i fshehur për t'u shmangur drejtësisë dhe në këtë mënyrë japim fund një kulture pandëshkueshmërie e cila do të vazhdojë të intensifikohet. Dua të ndaj me ju informacionin që pas rreth një muaji, pasi jemi duke negociuar dokumentat për katës, do të jem zyrtarisht në Emiratet e Bashkuara Arabe bashkë me drejtues të policisë shtetit dhe të agjensive tjera lizbatuese për të çuar më tej negocimin e një marrëveshje në fushën e ekstradimeve, për ta çuar pra përpara këtë hap të rëndësishëm që kemi hedhur sot. Ju në fakt e shuajtët arritje tuajnë, po a ka shën arritje e policisë?